Më larg se pardje u miratua ndryshimet në Kodin Penal, ku tashmë parkimi dysh është vepër penale dhe mund të përfundosh në burg. A ishte e nevojshme një masë kaq drastike? Unë pres dem shumë, kjo s'është gjë fare. Unë kam thënë që është rivendosur diktatura e Enver Hoxhës. Ju akoma nuk e shihni se çfarë po bëhet. Po u rrëshket ujë në rrogoz dhe ju hiç flini gjumë. Ju shqiptarë, ti dhe gjithë tjerë, përjashto mua. Unë e di që po vendoset diktatura, unë e di që do bëjnë ligje tjera akoma më drakoniane, e di që do bëjnë arrestime dhe burgosje sa të dojë qejfi dhe në fund fare pres dhe që të vrasin njerëz rrugëve pa gjyq pa gjë. Mafia komuniste këto i ka bërë, i bën dhe do t'i bëjë. Për aq kohë sa do ketë pushtet. Ai është një kod penal antinjerëzor, kriminal, që s'përshtatet gjëkundi me ligjet dhe me kodet penale të Bashkimit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në fakt Rama thotë që ndryshimi i Kodit Penal është bërë për t'u përafruar me legjislacionin e Bashkimit Evropian. Gjithmonë, po tha Edi Rama e bardhë, llogarisni që është sterrë e zezë. Dhe po tha Edi Rama është e zezë, llogarisni që është e kuqe. Nuk thotë asnjëherë të vërtetën Edi Rama. Edi Rama të tjera thotë tani, të tjera thotë pastaj. Të tjera thotë hapur, të tjera thotë fshehurazi. Të tjera bën. Edi Rama është tipik komunist, pik. Dhe ja kam thënë të tëra këtu. Do të kaloj te një temë tjetër që ka të bëjë me vendimin e Këshillit të Mandateve që të mos jap një vendim për arrestimin e Belinda Ballukut. Pse nuk po dilet me një vendim lidhur me kërkesën e SPAK-ut? Sepse aty s'ka deputet me tru dhe burra shteti që për të përfaqësojnë qytetarët shqiptarë. Atje janë një grup rrugaçësh të vendosur nga Edi Rama, të emëruar nga Edi Rama dhe nga Sali Berisha, të cilët mbrojnë dhe nxisin të mbrojtjen e interesave të Edi Ramës dhe të Belinda Ballukut. Zotëri, Belinda Ballukun është rast unikal në botë që të jetë e pandehur dhe të jetë në krye të detyrës. Vetëm në Shqipëri ndodhin këto. Kjo është një ulërim që duhet një siren alarmi që shqiptarët duhet të ngrihen në këmbë me kuçe, me maç dhe ta përmbysin këtë qeveri, sepse po bën atë që s'bëhet, mbron hajdutin me ligj. Të mbrosh hajdutin me ligj, këtë e bëjnë vetëm komunistët dhe komunistët shqiptarë shquhen për të tillë. Vrasin me ligj kundërshtarët dhe mbrojnë me ligj hajdutët. Këtë bëjnë komunistët shqiptarë. Ndaj nuk pres gjë nga ai, i ashtuquajturi Komisioni i Mandateve. Ai është një komision paçaure, një komision leck që s'i vlen askujt dhe ne nuk prishim ndonjë gjë tjetër. Ore, Belinda Ballukun ai nuk e dorëzon. Belinda Balluku është vijë demarkacioni, nëse do bëhet kryengritje në Shqipëri ose do t'i nënshtrohemi hajdutëve, pik. Po cila është arsye që nuk e dorëzon, avokat? Ka interes personal vet, mendon që po dorëzoj Balluku mund të bie vet? Apo ndoshta beson që këtë që po i bën SPAK-u Ballukut nuk është në mënyrë ligjore, nuk është e duhura dhe ndoshta kërkon që gjërat të ecin sipas ligjit. Cilit ligj? Se deri tani s'po ecin sipas ligjit, po ecin sipas Maliqit. Me ligj, zotri, derisa gjykata ajo prokuroria e posaçme SPAK-u ka dhënë një mandat arresti dhe ka shpallur të pandehur, ajo duhet ta kontestoj vendimin e gjykatës kundër krimit dhe korrupsionit të mirë them të SPAK-ut, ta kontestoj në gjykatë të shkallës parë, pastaj në gjykatën e apelit, pastaj në gjykatën kushtetuese, gjykatën e lartë dhe në fund në gjykatën kushtetuese. Ndërsa këtu shkelin të tëra ligjet. Pra nuk veprohet me ligj, zotri. Nuk veprohet me Kodin e Procedurës Penale, fare gjykut, jemi janë kilometra të tëra larg, vite dritë larg. Jo, kjo bëhet me qëllim që vetëm e vetëm që të shpëtoj Belinda Ballukun, se Belinda Balluku ja ka bërë ben Edi Ramës, po ju nuk i ndiqni ndoshta intervistat e saja. Ajo i tha kështu Edi Ramës: "Zotri", tha, "unë nuk do lejoj", tha, "që ti të bësh me mua atë që bëri baba yt me gjyshin tim." Kur ja ka thonë, avokat? Kur ja ka thënë, ne s'e kemi dëgju. E keni, shikojeni se e keni në mem, në gjithë portalet. Po s'e keni do t'ua dërgoj unë. Që i ka thënë vetë, ka dalë vetë. Fiz... Apo se çfarë thonë portalet se ka thënë Belinda Balluku. Në mesazhe që kanë dalë nga nga pyetjet edhe nga intervistat e saja, i ka thënë nuk do lejoj, nuk do të lejoj ty të bësh. Është kjo një formë kërcënimi, një formë shantazhi e asaj ndaj zotit po, Rama? Po, ajo e ka shantazhuar, po ti po a, kjo vërtetohet absolut 400% për faktin që ai po e mbron me të gjitha mënyrat, me të gjitha mjetet e e, e, e hajdutëve, që mbron hajduti hajdutin. Ajo e ka kapur atë ku kapet burri keq, e ka kapur, e ka zënë për testiku ish Edi Pal, Edi Ramën dhe Edi Rama nuk lëviz dot. O do vej bashkë me të, o do rri bashkë me të. Avokat si shpjegohet që gjykata e vetme e cila është ngritur në kushtetutë për të zgjidhur ngërçe kushtetuese, duket se po e krijon vetë një ngërç kushtetues duke e çuar këtë çështje në Komisionin e Venecias. Pse kështu kanë vendosur ta çojnë në Komisionin e Venecias, nuk e di këtë gjë. Të paktën kështu është thënë në media, zëra mediatik thonë që Gjykata Kushtetuese mund të dalë me një vendim që të kërkojë interpretim nga Komisioni i Venecias. Po, të kërkojë interpretim nga nga hajdutët dhe mafiozët e Venecias, dakord jam me ty. Ai, ore këta e do i bëjnë të tëra. Ai gjithçka bën derisa nuk ngrihet populli, derisa nuk ka opozitë, derisa është ka mbështetjen absolute të Sali Berishës. Ore ka mbështetjen absolute të Sali Berishës ai me këto që bën. Ta fiksojnë shqiptarët, ta dinë. Palloshit të gjatë, që i thotë ajo konkubina e tij, që e kanë zëvendësministre, dhe për të cilën po bën namin që ta shpëtojë nga burgu. Pra, Sazani zotëri është tokë shqiptare, është truall shqiptar, është tërësi tokësore shqiptare. Nuk e jep dot as ai Esat Pashë Toptani të ngrihet nga varri, as Enver Hoxha të ngrihet nga varri, as Fatos Nano të ngrihet nga varri, as Sali Berisha që vaftë së shpejti në varr që tha ishin ja isha dhe unë dakord tha që Sazanin t'ia jepnim tha Berlus, mikut tonë të shquar Berlusconit tha. E, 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 tani atë që s'e mbaruan dot Fatosi me Saliun, po e vazhdon ky, po do ta vazhdoj ky. Zotëri, nuk mund të jepet Sazani, nuk është e pamundur, nuk bëhet ajo punë. Ajo punë do lahet pastaj vetëm me gjak, nuk lahet me gjë tjetër, sepse ky nuk merr vesh ndryshe. Pra, do ngrihemi të mbrojmë Sazanin, do ngrihemi të mbrojmë tokën shqiptare, do ngrihemi të mbrojmë territorin tonë shqiptar. Do mbrojmë atdheun, mor atdheun, dhe të jemi pleq. Ta di Edi Rama që edhe pse i përzuri të rinj shqiptar, sa t'u jepet kushtrimi që hajdeni se po na marrin Sazanin, do vijnë me vrap të tërë. Kemi marrë garanci për këtë punë, prandaj ta flënë mendjen, edhe ai Kushneri çifuti. Më vate më gjeti një një zabërhan atje që është baba i cilit është dënuar në Amerikë për vjedhje, edhe ma bën mik të parë ky vetëm e vetëm sepse këta këta bastard kryeministra shqiptar, këta palaço, këta njerëz të pa cipë, të pa fytyrë, të pa nder, për të ndenjur në pushtet, janë dakord që të shesin gjysmën e Shqipërisë. Këta janë. Pra ne do t'i dalim zot vendit, sado sado që të përpiqen këta me bandat që kanë rreth e rrotull, me me lukuninë që kanë futur në në parlament që të që të votojnë ato që duan ata, Sazani dhe Shqipëria nuk do preken. Ka ca forca të tjera madhore matanë oqeanit që mbrojnë Sazanin edhe Shqipërinë. Dhe nuk ja lënë atij Jared Kushnerit, atij hebreut që ma përmend ky dhe thoni, dhe ju të gjithë thoni Ivana Trump. Zotëri, pse thoni Ivana, Ivanka Trump? Se se s'e marr vesh këtë punë. Po çfarë do të Ivanka aty? Po ishte Ivanka në Vlorë avokat. A ishte Ivanka në Vlorë? Kush ishte? Jo, vajti dhe i shoqi i Ivankës në Vlorë. Dhe mos harro atëherë, në, në sinkron me Ivankën në Vlorë, i shoqi ishte në Moskë. Po pra, po, i shoqi ishte në Moskë për punët punët e Amerikës, Ivanka ishte në Vlorë për punët e biznesit vet. Jo, i shoqi ishte në Vlorë për për punët e Amerikës, nuk e di e ka dërguar Amerika apo ka vatur vet, po di këtë tjetrin që ai nëpërmjet Moskës, që nga Moska komandonte marrëveshjen që donte të bënte Edi Rama për t'i dhënë truallin e Sazanit, për t'ia dhënë atij Jared Kushnerit. sepse e merr ai në fakt, nuk nuk e merr ajo. Ë nuk bie aq poshtë presidenti amerikan sa të dërgojë vajzën e tij për të bërë biznese duke shfrytëzuar karriken e presidentit. Se ai sot është president, nesër s'është. Por nesër kur mos jetë president, dikush do t'i kërkojë llogari në Amerikë dhe do t'i japë llogari dhe do ta humbasin dhe Sazanin edhe Lirinë. Prandaj them që në asnjë mënyrë nuk mund të jepet Sazani. Nuk jepet zotëri, është tokë shqiptare, pikë. Avokat ju tha që Sazanin Desha sot të denoncoj me forcë deklaratën e pafytyrë, të renegatit, të tradhtarit, të mashtruesit, të hipokritit, të gënjeshtarit Sali Berisha, i cili pa pikë turpi tha edhe e kërkoi ia kërkoi Fatos Nano, tha Berlusconi, tha që të merrte ishullin e Sazanit, tha, dhe mbas tij tha edhe unë isha dakord, dhe madje edhe sot e kësaj dite jam dakord, tha. Pra, ç'janë këta? Çfarë je ti mor Sali Berisha? Çfarë je ti mor? Kush je ti mor që kush të pyet ty more? Të mos them ndonjë fjalë tjetër. Për edukatë s'po e them atë fjalën tjetër. Kush të pyet ty? Shko atje rri ngrohu në ngrohu në sobë. Edhe merru me punët e pleqërisë. Se je me një këmbë në varr. Do japësh ti Sazanin. Shko pra jepja, s'ta ka lënë Rama. As ty, as atyre zagarëve që vijnë pas teje të mbështesin. Jo zotëri, jo. Nuk e jep dot, asnjë nga ju nuk e jep dot Sazanin. Sazani ka zot, nuk kanë vdekur labërit. Akoma nuk kanë vdekur, nuk po ndihen tani sepse i mashtron qen, qenia në, në shumicën e tyre qenia anëtarë të Partisë Punës. Dhe i mashtron ai duke i thënë që është në interes të partisë. Po tani u janë hapur sytë dhe as ai s'e bën dot, asnjë nuk e shet dot Sazanin. Nuk jepet Sazani zotëri. Sot dëgjova dhe një ndoqa dhe një bisedë të kapitenit që ka qenë ka jetuar në Sazan, i cili saktësoi që është e pamundur që të bëhet një marrëveshje e tillë edhe për shumë arsye të tjera, sidomos të infrastrukturës. Sazani s'ka rrugë, Sazani s'ka korrent, Sazani s'ka ujë, Sazani s'ka ku do çojë plehrat, Sazani është është një shkretëtirë, është një gjendje e virgjër në fakt. Plus që në det janë rreth 100 ton municione të hedhura në det, thotë kapiten Muçollari. Dhe unë e falënderoj për atë emision që ka bërë dhe për ato fjalë të shkëlqyera që ka thënë dhe për, për atë mbrojtje sa shkencore, aq edhe ushtarake, aq edhe civile, aq edhe njerëzore që ka bërë çështjes së Sazanit. Prandaj themi, t'i thërrasin mendjes Ivankat edhe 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 Ivankët. Edhe kallëm kusuri që sjell ajo këtu. Nuk na hyn në punë, dhe të jetë jo e bie Trumpit po të jetë, po edhe vetë Trumpit të jetë, do t'i themi stop or zotëri se këtu jemi na zot vendi. Kështu. Avokat, po çfarë duhet bërë në të tilla raste? Duhet lënë që Sazani të rrijë kështu siç është i pashfrytëzuar, duhet kthyer në bazë ushtarake, pra Po, në bazë ushtarake, është bazë, të lutem, është avangardë, është bazë ushtarake, është pozicioni i parë nga mund të priten çdo lloj invazioni në Shqipëri. Është është pararoja, mbrojtja e parë, skalioni i parë, vija e parë e mbrojtjes së territorit shqiptar. Nuk mund të jepet Sazani zotëri. Do ta bëjnë Sazanin të vijnë të bredhën buçit edhe putanat e Evropës e të Amerikës aty me kollovarët e tyre, jo mor zotëri, jo. Jo. Avokat ju tha që Sazanin do e mbrojnë forca përtej oqeanit. Në fakt forca përtej oqeanit po na e marrin Sazanin. Jo, nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë dhe mos e thoni më këtë. E vërteta është që kërkon ta marrë Kushneri. Kushneri, domethënë hebreu me mëmë sërbe. Pra duan që të futet me çdo kusht Beogradi nuk vjen dot nga veriu të vijë tani nga nga juglindje, nga jugperëndimi. Nuk vjen dot zotëri. Ne e dimë se kush është Kushneri dhe i kujt është dhe ç'përfaqëson. Dhe çfarë planesh kanë ogurzeza për të për Shqipërinë. Nuk do t'i lëmë zotëri. Nuk do t'i lëmë, edhe pse jemi të tradhtuar nga klasa politike shqiptare. Të tradhtuar nga Enveri, të tradhtuar nga Fatosi, të tradhtuar nga Ramizi, të tradhtuar nga Salihu, të tradhtuar nga Salihu, po si... e bëri dhe me vepra Salihu, edhe e bëri dhe me dokument, ua dha detin atyre, dhe sot grekët thonë e kemi neve detin, se kemi bërë marrëveshjen, të tradhtuar nga kryetradhtari Edi Rama sot. Ne, zotri, nuk e lëshojmë Sazanin. Do thoni ju ça kam unë dorë. Kam. Kam, kam. Mos të dukem i pa i pamundur dhe i paaftë për ta mbrojtur. Do ta mbroj me me çdo kusht. Kam njerëz, kemi njerëz, jemi shumë, nuk jemi pak, nuk kemi vdekur, jemi të gjallë dhe Sazanin do ta mbrojmë me çdo kusht. Ta marrë vesh kushneri edhe kushnerja. Avokat, në fakt, nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës Sazanin do ta kërkonin për ta kthyer në bazë ushtarake, do ishit dakord? Absolutisht po. Absolutisht po. Sepse është vijë e parë e mbrojtjes karshi agresorëve italo-grek apo rus apo sërb apo dreqi me të birin. Ne jemi i vetmi vend që kemi sot aleat dhe që na mbron është Amerika. Po jo Kushneri, po jo Ivanka, jo zotëri, jo, shteti amerikan. Është shteti amerikan që na mbron dhe na ruan dhe ne e, e, jemi mirënjohës në çdo sekond që marrim frymë. Po jo Kushneri. Avokat, po pse Rama po vendos t'ia jap Kushnerit, siç e thoni ju, ishullin e Sazanit, në një kohë që, që shumë, po themi, analistë thonë që kjo lëvizje e Ramës për t'i dhënë Sazanin Kushnerit dhe vajzës së Donald Trumpit, vjen një lloj përpjekje e zotit Rama për t'iu afruar Donald Trumpit dhe për të shkrirë një raport që analistët thonë se është i ftohtë. Sapo e thatë, sapo e thatë. Meqenëse Trumpi nuk e qas gjëkundi Edi Ramën, madje po t'i dalë përpara dhe mund ta pështyjë, dhe mund ta pështyjë, jo më ta qasë e ta pranojë në Shtëpinë e Bardhë, ai tani kërkon që nëpërmjet të bijës të futet në Shtëpinë e Bardhë dhe të pranojë në politikën amerikane. Marrë vriu ai, këtu tregon që është dritëshkurtër, që është që, që ka dhe i trashë, se e mban veten për të mençur, po që ka një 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 copë gomari që s'e ka shokun. Si ore e ka e do katandiset politika amerikane që ta bëjë vajzë e presidentit. Çfarë bëni kështu more? Ore ju ju si gazetar se ju jeni djem të mençur e jeni djem bashkëkohor, nuk jeni të mykur si siç është edhe të ndryshkur siç është Edi Rama. Jo, zotëri, jo, politikën amerikane po e bën dhëndri Trumpi në fakt. Sepse Cilën politikë amerikane? Ku po bën po pra, politikën sepse dhëndri i Trumpit në Moskë ishte me direktivat e Trumpit. S'ishte me kokën e vet. Të shtetit amerikan, të lutem, të shtetit amerikan, jo të Trumpit personalisht. Gerald Kushner, avokat, është i dërguari special i presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump. Nuk është i po. Amerikës, i Donald Trumpit, pra i presidentit. Nuk është i Senatit, nuk është i Kongresit, nuk po, është i Presidenti e ka e ka dërguar për interesat të familjes tij personale apo e ka dërguar për interesat të shtetit amerikan? Dhe në qoftë se e po ka dërguar. Të interesit të interesave të shtetit amerikan e ka dërguar, po po them që Kushner ka lidhje me Donald Trumpin, sepse në Moskë ishte si i dërguar i tij. Dhe s'mund të themi që tani në Sazan nuk di gjë Donald Trump se çfarë bëhet me dhëndrin e vet dhe me vajzën e vet. Se nuk ka sens. Atëherë qoftë qoftë edhe edhe që ta di dhe qoftë që të jetë edhe kështu si thoni ju i nderuar gazetar, unë jam kundër çdo lloj investimi privat në Sazan. Pikë. Po qe për të investuar, dim dhe ne të investojmë. Do marrim kredi në bankë, të na lejojë se terren shtetëror është Sazani, të na lejojë të vemi të investojmë neve. Po qe se është për të investuar civil, objekte civile. Jo, zotëri, jo, Sazani është bazë ushtarake dhe Sazani do mbetet bazë ushtarake në mbrojtje të tërësisë tokësore shqiptare. Dhe Trumpi nuk e bën dot në kokë të tij këtë gjë. Se nuk e ka atë kompetencë, se do vendosi Kongresi dhe Senati Amerikan për të bërë një gjë të tillë. Gjë të cilën nuk e bëjnë ata kurrë. Kam besim që nuk e bëjnë. Nuk e tjetërsojnë ata. Nuk do na lejojnë ata një një shitje tjetër të trojeve shqiptare siç u shit Shën Naumi apo Plavë Gucia. Jo zotëri. Avokat, po ka shumë ishuj për shembull në Greqi që blihen nga futbollistë të njohur, të cilët e blejnë, e shfrytëzojnë. Pse pse mos të ndodhë dhe kjo me Sazanin që të shfrytëzohet nga një kompani private dhe pastaj shteti përfiton shumë të ardhura nga zhvillimi, nga ndërtimi, nga se toka prapë e shqiptarëve është. Nuk është shitje, pra është marrje në përdorim. Tani do më lejosh të ta zgjeroj çik këtë temë. Greku, Greqia sot ka 6000 ishuj zotëri. 6000. Dhe i mbron. Ata 6000 sikur të ishin një i vetëm. Ne një të vetëm që kemi kërkojmë t'ua japim kushnerëve, çifutëve, sërbëve, sërbo, hebrejve sërbo-izraelit. Jo zotëri, jo, jo. Ne dimë kush është kushneri dhe ç'përfaqëson. Ne dimë që kërkojnë të futen sërbët në në Sazan. Nuk do t'i lëmë, mor jo, nuk do t'i lëmë, ta dëgjojnë mirë shqiptarët. Dikush do thotë dale mos e ti 80 vjeç me një këmbë në varr, kush do t'i bësh ti? Do t'i bëj që ç'ke me atë punë, do ta e jam nesër nisem dhe e jap jetën atje në Sazan, në breg. Vetëm e vetëm që ata të mos shkelin aty. Dhe të mbetet tokë djerrë dhe të mbetet i virgjër siç është ishulli i Sazanit, të, të riaktivizohet baza ushtarake që ka qenë që në kohë të komunizmit, të diktaturës, por jo të vijnë, jo të vijnë serbët aty zotëri, jo. Këtë s'do ta lejojmë kurrë. Avokat ju me drejt thoni që s'do e lejojmë kurrë dhe do ngrihen vlonjatët, do ngrihen po themi trimat e Vlorës, por në fakt a ju duket një kontraditë e madhe që ne s'po mbrojmë ose vlonjatët më saktë nuk po mbrojnë dot ujin në Kurvelesh, e jo më të mbrojnë uh, Sazanin kur Sazanin uh, po themi po investon as më pak as më shumë po dhëndri i një prej presidentëve më të pushtetshëm në botë. Po më the, po më the fjalën dhëndri, do me thënë që është një zero me xhufka. Po më the që presidenti amerikan ka dërguar filan person të autorizuar me kompetenca të plota për të lidhur marrëveshje, këtu jemi dakord. Po, ndërsa po the për dhëndrin, dhëndrin ne e çojmë për të marrë për të mbartur dru dhe ujë në dasmë. Tani, Avokat, po s'është e njëjta gjë dhëndra, dhëndrujt tanë me dhëndrin e Donald Trumpit, se Donald Trump dhëndrin e çon me, me negociu me Putinin lidhur me luftrat në botë, ndërsa ne po, ndoshta dhëndrin e çojmë me ble ujë, po, po s'është e njëjta gjë. Donald Trump, Donald Trumpi është presidenti i Amerikës, po nuk është pronari i Amerikës, nuk është agai i Amerikës. Jo më jo. Jo më jo se do t'ja themi dhe këto dhe kur na vjen puna tek thika në palcë do t'ja them jo Trumpit jetë po dhe i jati Trumpit vij. Nuk e merr dot Sazani t'ja jap dhëndrit. Ç'është kjo do Domethënë u bë Shqipëria plaçkë tregu ta shesin e ta blejnë Sazanët ata Edi Ramët edhe Kushnerët edhe çifutët e hebrejtë e botës jo mor zotëri jo. Jo jo boll u kemi bërë nder çifutëve neve. Boll na diskreditoi ky Palloshi, ky ky çapaçul kryeministër që vete dhe bën konferenca në Tel Aviv dhe shkon te Kneseti te Kneseti që hebre dhe na diskrediton botërisht, u bë meme vizita atij atje. Iu përul sa t'i lëpinte prapanicën atij kryekriminelit të, të Izraelit. Benjamin Netanyahu, por e, po e them për të disajtën herë, mos bëni, mos vini shenjën e barazimit midis dhëndrit të, të Trumpit dhe vetë Trumpit. Mos e bëni këtë zotëri se është, është gabim shumë i rëndë. Fyeni jo, direkt fyeni të presidentin amerikan aty. Ka ndonjë dokument dhëndri i Trumpit që të vijë aty të bëjë marrëveshje? Një. Po, ne, ne po ndjekim. Të lutem. Të lutem, të lutem. Ka ndonjë dokument zyrtar e bija e Trumpit që vjen si e dërguara e presidentit jo, jo vajzë e babait? S'ka. Atëherë me kë i bën marrëveshjet? Ç'janë këto marrëveshje që më thoni ju? Ne po flasim në kuadër të një logjike kur është ndryshe nëse Gerald Kushner po themi që ka marrë gocën e vajzën e presidentit Trump nuk do kishte asnjë lloj lidhje me Trumpin në aspektin e pushtetit. Pra, në qoftë se Kushner nuk do shkonte me asnjë vend si i, dër, si i dërguari special i Trumpit, do ishim shumë dakord që të themi edhe kur vjen këtu në Shqipëri, atëherë s'ka lidhje me Trumpin. Por nisur nga, po themi, afrimiteti që Trump ka me dhëndrin e vet, ku dhëndrin e vet ai e dërgon me misione shumë speciale, që janë konflikte botërore, që janë në vazhdim e sipër, e dërgon me mision, ishte në Davos, e çoi në Moskë, dhe pra nuk mund të themi ne që s'ka, jo se s'ka lidhje, se mund, nuk është Trumpi vetë, por influenca e Trumpit, normalisht, çdo kryetar shteti mund të mendojë 2-3 herë për t'i thënë jo, pasur parasysh se kush është pas. Se po, të lutem, do marrim rastin që i thotë jo, pastaj çfarë? Nuk të mbron. Pastaj nuk të mbron. Urdhëro. Ti ti mund t'i thuash jo. Ti Po jo, nëse nuk po që se po që se ne kemi mbrojtur të na mbrojë personalisht. Presidenti amerikan në qoftë se marrëveshjet dhe marrëdhëniet zyrtare mbështeten në bazë të pozicionit që ka në familjen e presidentit apo të kryeministrit të Shqipërisë, X apo Y person, ne na ka marrë lumi, jo neve, po gjithë botën e ka marrë lumi. Asnjë vend i botës nuk i bën marrëveshjet dhe bisedat me presidentin e Amerikës duke pasur duke qenë se ka dhënë, na ka ardhur dhëndri i tij dhe ne do t'i japim ç'na do, ç'na kërkon dhëndri se është dhëndri i presidentit. Jo mo zotëri, këto janë këto janë janë shumë të vogla për t'i diskutuar. Janë domethënë bie niveli i bisedës në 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 një nivel kafeneje. Zotëri, në qoftë se ai është dhëndri i Trumpit, nuk më intereson fare, fare, fare hiç. Sot është dhëndri i Trumpit. Nesër u, u zemërua me të shoqen e, e ndau, s'është më dhëndri i Trumpit. Atëherë ç'na ngelet neve? Na ngelen brekët e Kushnerit. Kjo na ngelet. Përderisa për, përderisa ka ardhur vajza, Vajza zotëri nuk është presidente. E para, dhe e dyta, nuk ka asnjë funksion. Të lutem, të lutem. Nuk ka asnjë funksion në administratën amerikane vajza e presidentit. Fare, nuk e njeh njeri. Bile dhe në Shtëpinë e Bardhë mund të mos hyjë nëse nuk merr leje. Se është grua e martuar, është në familjen vete, është e shoqja e Kushnerit. Ç'janë këto koncepte që kini more? Këto janë koncepte anadollake, mo, nuk i ka më njeri sot në, në këtë botë. Në, në kohën e Perandorisë turke shkoje bëje mik pashajnë dhe marrje çfarë të doje. Avokat po në këtë botë vetëm vetëm me lobime mund të çash para avokat. Është e njëjta botë. Lobim hiqen si është poshtërsi. Ajo fjala lobim përkthehet me fjalën tradhti. Amerikanët amerikanët e përdorin më shumë. Amerit, amerikanët ata e përdorin, ata e përdorin atje se kanë interesa dhe vënë veton, vë ushtrojnë forcën. Po ne jo zotëri, nuk kemi lobim, ne kemi ne kemi një politikë, duhet të kemi një politikë kombëtare, të interesit kombëtar, të mbrojtjes së interesave të popullit dhe të shtetit, të mbrojtjes së interesave të atyre fakir fukarenjve që vdesin edhe s'i merr një vesh njeri nëpër familjet e tyre, nëpër shtëpitë e tyre, se u kanë ikur fëmijët, për këtë jemi neve. Ndërsa më thoni se po po këmbëngulni shumë dhe shoh që dhe media, pjesa tjetër e medies diskuton faktin që ka ardhur vajza e Trumpit edhe ne tani asaj do t'i shtrojmë do t'i shtrojmë kurrizin. Jo mor zotëri jo. Jo mor zotëri jo. S'ka ardhur mbesë e Trumpit, ka ardhur i shoqi dhëndri i Trumpit. Avo, avokat, për të, për të... po nëse kam një pyetje tjetër. Okej, e lëm te Sazani. Po Zvërnecin, edhe Zvërnecin nuk jeni dakord që të shfrytëzohet që të ketë përmasa shumë të tjera ekonomike, pra ta lëmë ashtu siç është? Dëgjo. Kur të vdesin investitorët shqiptarë dhe të bien jo Kushneri, po këdo tjetër. Por Avokat, me këto investitorë e kemi parë shqiptarë si janë prishur vijat bregdetare, që nga Krinkosti, që nga vijat tjera, që në Tiranë që po ndërtojnë kullat, ça investitor shqiptarësh pretendon ti? Unë jo, unë nuk pretendoj se s'kam investitor shqiptar, po pretendoj këtë tjetërën. Asnjë hebre ose sërb nuk do investojë në tokën shqiptare. Pikë. Asnjë.